Tash me fol për Selam Mejdanin duhet minutet tana kujtimet që kena me të. Selamia filloi në 61-shën me të rit, me treshe e famshme, Zan Rragami, Selam Mejdani edhe Esat Rakiqi. Iken prej të rive e zëvendësume na brezi jonë, unë Reshat Quku, Agim Dibra me këta. Na vazhdume me ekipin shpre, me të ritë dhe me shpresat, kohën që në kategori në 62-shin, duket se rame në kategori dytë. Edhe kjo treshe e famshme që ishte, e kalun në këtë krizë që ishte, edhe fillun e dhjerë në 64-shin me trajner ka kenë Tunin Kraja. Mas Tuninit erdhi atëherë Skënder Erici. Me ardhjen e Skënder Ericit, skuadra e Vllaznisë bani një ndryshim, se filloi me fut edhe element të ri. E, atëhera, fillume me lujtë atëherë Selamin e morin ushtar në 66 më duket, e? Isa. Edhe bani gati 2 vjet atje Se morën Sabajin edhe u kthy para kohe të erdhi Selamia. Me Selamin kam bërë stërvitje shumë, prej tij kam mësu shumë gjana, ai më ka thanë që po s'i vune rëndësi sprinteve nuk ke gja n'terezi. E kam si tash, e, gjithmonë kam bërë stërvitje me te 4 me 2 e 3 me 1. Që me folë për Selamin, një djalë i mirë i shkëlqyshëm, Kena pa kenë 61-shin, na morë ekipi i parë ne të reve, Reshat Qukun e këta, me ekipin e parë kena pa fjetë në çadra. Selamia e kujton që kena kalu aty, kur erdhin atëherë, atë gjeneralat, kur na parën të fjetë në çadra, na futëm në fjetë atëherë në hotel. Që me thonë me Selamin, kam ba stërvitje, ishte kënaqësi, pa unë kishe, 3 me 1, 4 me 2, ishte aja para se me fillu stërvitjen. Fill topin, me ba, kishte qef këtë. Kët. E prej tij e kam thonë, Rauf, veni rëndësi, sprinteve, shpejtësisë e këta. I kam Gulitën e kërë, ju uroj të shishnaj që me zgjatë, me folë për Selamin duhet shumë, një lojtar i golëshënues me kry, kë ka ba gjithfarë golash me kry, e me kry e me kam. E ky edhe Din Zhega kanë kenë golëshënuesit më të mirë që ka pas Shkodër, por duket se erdhi Violin Sinani, duket e thaj rekordin e këtyne. Ka ba përmi 200 e sa gola. Prandaj ka qitë futbollista, ka qitë.